duket se edhe ambicjet nuk janë të mëdha në këtë rinjë se punës do të dërvishin. Gjiknuria thotë që deri diku nuk do të ndryshoj sistemi zgjedhor, po thuaj se e konfirmon në mënyrë eksplicite. Sistemi zgjedhor mund mos ndryshoj, por siç e përmendi afrimi dhe lirë pak më parë, ka nevojë për ajustime dhe vetë kodi zgjedhor, domethënë po të analizosh, ka nevojë për ndërhyrje dhe sigurisht kërkon dhe vot kualifikuar, pra kërkon 84 vota në parlament. Kështu që domethënë ka nene që të duhet të ndërhyjet në kod. Por interesi, domethënë si thua, mbledhen dy veta, aty s'mund të kërkosh atyre që të mendojnë diçka ose votojnë diçka kundër interesit të tyre të ngushtë, sepse kjo është këto janë prioritetet që prioriteti i tyre është rritja e status quo edhe si thua bërja e lojës një lloj themi ping-pongu, jo një lloj tjetër ku mund të ketë shumë aktor. Edhe në këtë pikë nuk është se pritet në një gjë në kuptimin e ndryshimit të sistemit. Ndryshimi i sistemit kërkonte pastaj ndryshim kushtetues, do të kërkonte 92-93 vota dhe nuk ka absolutisht nuk kanë asnjë interes, sepse siç është tani, do të thënë nuk intereson që të lëvizin. Ta zëm, nëse do të ishin ulur në tavolin zoti Llapaj apo aktor të tjerë Llapaj të ndjes. Aktor të tjerë të rinj që duan të hynë në garë, sigurisht do të bënin të kërkonin diçka tjetër. Por kjo thjesht tashmë nuk është e mundur.